Tre persona kanë rënë në prangat e policisë së Mirëditës dhe një tjetër është proceduar në gjendje të lirë në akuzën e kultivimit të lëndëve narkotike. Strukturat e drejtorisë vendore të policisë së Lezhës në zbatim të planit të masave për kontrollin e territorit me qëllim parandalimin e kultivimit të kanabisit kanë vijuar kontrollet në sipërfaqe të pyllëzuara, banesa të braktisura nga pronarët, ishë repartë ushtarake dhe në ato banesa për të cilat disponohet informacion policor se mund të ketë tendencë për kultivimin të bimëve narkotike. Ndërkohë janë arrestuar Flamur Viktor dhe Klisart Picaku, si dhe është proceduar në gjendje të lirë për veprën penale shpërdorimi i detyrës, shtetasi Nikol Picaku, kryetari i fshatit në Lurth Mirëditë. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor të Lezhës për veprime të mëtejshme, për veprat penale, kultivimin bimëve narkotike, si dhe shpërdorimi i detyrës.